ردا على اقتحام حي الميدان الدمشقي. Rusia ka mbështetur planin 6 pikësh të Kombeve të Bashkuara për paqe. Ky ka qenë qëndrimi i presidentit rus Vladimir Putin pas takimit të mbajtur me të dërguarin e Kombeve të Bashkuara Kofi Anan në Moskë, pas specifikuar nëse shteti i tij do të mbështetë sanksionet për Sirinë. Putin tha se Rusia është pro planit Anan, që bën thirrje për paqe dhe bisedime mes opozitës dhe qeverisë. Ndërkohë kreu i OKB-s Ban Ki-moon me njëherë pas mbritjes në Kin, vendin e dytë që bashkë me Rusinë ka refuzuar masat për ndërhyrjen ushtarake në Damask, ka bërë thirrje për mbështetje të draft rezolutave të propozuara nga vendet e tjera anëtare në Këshillin e Sigurimit. Ndërsa bisedimet vijojnë në Damas dhe disa qytete të tjera në Siri, po mbahet dita e tretë e luftimeve mes ushtrisë siriane dhe ushtrisë së lirë, që mbështetet nga kryengritësit. Gjatë ofensivës së ditëve të fundit janë shënuar 10 të vrarë. Ndërkohë një zyrtar i lartë sirian, i cili ka lejë së fundmi në radhët e opozitës, ka deklaruar për BBC se regjimi i Al-Assad nuk do të hezitojë të përdorë dhe armë kimike nëse do ta shohte nevojshme.